Ky serial mundësohet nga Bashka like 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 Oh. Shtrëngoje dorën gjyshe. Oh. Shtrëngoje. Oh. Liroje tash pak. Shtrëngoje apet. Oh. Moje qështu. Oh. Moje. Oh. Haxhi Bej, a e çojna bre në spital? Po nuk do mi Liza shkoj e lutëm parës ne. Po, mos folni bre, lutna, mos folni. Kuku mam, kuku mam, a je tu deka? Jo, bre, djali jem nuk e kam atë nafakë. Jo se edhe shtirë u bo mam me dek ti, a di 4-500 euro të shkojnë për me tratu mirë. Oh. Ja, Anton, pse bre po fol pa lidhje? Logjistikën tu e menu kështu të qysh. Inxhe, a shkojmë te mjeku mi? Mos më thuj Inxhe. Liza, tensioni si, si e ka? 125 me 80. Tip top. Atëherë gjikami. U bo pa shkun. Kemi. Lutna, mos fol pa lidhje. Ua, na myti për paqica. Po, mos u tutni se nuk e lëshë shpirti, jo, nuk e lëshë dreqin. Tonë dhe ka me na palu ren, tonë në men, edhe ka me sprovu zoti fort këtonë, fort njëherë, tani e merë. Krejt që kjo është tu ma bo, bre, krejt që kjo është tu ma Ama unë mendoj se të njerët Truni i njerit vetë kujton se është i smunt. E di, ngrehesh në sabah dhe njerën thush sot do smuna, e ne halisht smuhesh. O baba i Aziz. E, e, a ka be mundësaj më foli? Placebo be thash ta spjegoj. Baba Haxhi, me krejt respektin që e kam për ty, Baba Haxhi, edhe që jam shumë krenare që të kam vjehër, po, po të lutna bre mos jam msho bre Benit se pe kam burrë dhe diqysh po prekna. Folën pa lidhje me Liza, folën. S'ke faj, baba Haxhi, lëshoje dorën, myte. Inxhe, hajde shkojmë doktor, hajde. Mos folni, bre, mos folni. Çu moj kap dil në dhomë tonë e dergju atje. Çu moj mos na do kësë ty bel po që në vakt me vajtu për këtë dreq. Çu! Oh, o, vis po kom forcë mu çu se E kisha vra. Sa i thojnë thënë e rujbu. Hello, njerëz të mirë. A doni me pa një plakë 500 vjeçare që ja kanë kthy kilometrat tu dha shpirt. O, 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 njerë, o, njerë, ndale be, ndale be atë telefon, mo. A je moj normal ti? Tevide! Mshele, bre, mshele. Pak rahmet, moj, oj Tevide, pak rahmet. A baba Haxhi, a i thash mirë? Birkini. Birkini. Që Birkini? Po të rrejtë, gruja plakë të rrejtë, se u bo pa shkun, pa shkun u bo. Si o gjaki, që nuk pastruat një në vit ta kthe timin e këso t'ja kthy timin me të madhe. Tevide. Hajde pak me mu. Herkules, me thirre. Po. Edhe në andrat ma të rishtush me vi me ty. Hec. A, shiki, shiki, shiki. Besë, shara, që të është, kena të po me një javë ditë. Shkoj. O mam, a ka puls? Ma, që to e ka ajtë, që që? Po mre? O mam. Puna budallës. Qëto ve? Kada, kada. Tevide, kallxom çiki je. Diça për burrë. Diça, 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 diça. Po gjemi një burrë? O, djem po ka, po burra, s'po ka. S'po ka. A do të ta gjejmë një? Ej, ej. Veç. Dy gjami. Nuk me dita një të ta gjojmë një herë. O gjama të një si ti që është i fort, si ti gjama. Ti e shere që ka baj, hej, ju s'ni tu kuptu mu. Unë jam grue pa martune, unë e o burën e veçartna. A ma lash këtë punë të mu në dorë? U kry, u kry, Herkulez, u kry. U sos kjo punë. Ha. Ha. Tetush? Hajde, lhau me tetës. Qa u bo moj tek ta u dikush, a? Tetës, zo janë të tek është. Me mo dhe një ma pak, një menga moj tet, ku mi morë bre do jastek, se myti qofa s'po këm ku flej. Sa dush ki tetës, këndën zojës merë, sa dush ki herë. Haj të gëzofsh moj tet. Veqet. Abdirahim, Me kja Anton, hajde si të shkojmë me një vend. Graj. E nona? Oh. Mam. O, mam. Mam. A kina jamanet se është më thirë një me shku diku. Ec, bre, mos fol pa lidhje, poshtë. S'kia? Ene, qëlloni, boni dhe një si të merë për drekë se sot dhe na vjen një misafir shumë interesant. Oh. Hajde. Baba Haxhi, më fal se, ha, se harrova, Baba Haxhi. Harrova me ta marrë dorë. Për të mirë. Birkini. Hajde. Mirë më jam, s'kam kurgjo. Kush pe bon një tort? Tort? Mhm. E boj unë, s'ka problem. Veç nëse ma mani derën. Jo, jo, unë e pe maroj tortën e ju mos e leni atë atë dreq me hi n'sallon. Okej. Okej. O bajaxhi stojnë peshku i detit është ma i mirë. O, me kina si, me fuk me krepen këtë kohë, ai bazeni nuk bot det. Tash që tu pak aty, pak aty det vjen, ka, ka njëtë ato e prita, ti që sojnë ato prit. Talipin i nga këtë Mu talipin toën? Po, Toksik, toksik, toksik. Shumë bëjmë minus djalo është. Ej, Shumë djalë i mirë është. Hajtë këtë kohë. E që kjo, qysh i the, Mutalip, a është emën a? Emën. Mutalip, a i ka dy të-ja, dy... Mutalip, a një të? Po gji ka be rëndësia me dy të-ja, me tre të-ja, me një të. E rëndësishme gji është e djalë i mirë. është pak lopë, ama... Aha, pak lopë, ketë lopë. Ketë, ketë. Lopë e madhe. Te vidja e në Mutalipi shkojmë. E shtaja është lopë. Lopë është e shumë, a kupton? S'kemi gjë i bojmë. Që ajo është. Ma pa, këtë këtë muhabet e rëndësishme është se ato ditë, as te vidja, as Mutalipi nuk bëjnë callë. Me thonë, nuk mund të lindin fëmijë. E në kjo është një fat i madh për ne si shoqni. Mu shtu adresati budallëve, ha? A që të pas ke menau, E, ku mendau, pa. Duke pritur Mutalipin. Ha, ai shkrimtari. Mutalipi dhe te vidja, shumë shumë jemën për roman, shumë shumë i shejshët këto. Ja. Qëllo kush ka ardhë? Kush ka ardhë? E be, o, te ka. Ka marrë, se usë me tejta, kaj. Ai një marrë, si shoni hallet. Merë, ju, merë jini. Kush o be ki majmun? Unë jam. Kjo është Abdirahimi dhe djali jem është. Po e njoh po unë Abdirahimin shumë merë njoh, këm një bobe si majmun këshau. Kum ndryshau, pa. Kjo është Meki Anton për ndryshe Nasiri, vjeri Abdirahimit. A, be më loj, perfekt, perfekt, a dini për kanë doa, te. Sot e kom shkel një qenë udhës të ku ardhë të ka. Po ha, tu ardhë të ka, në pak nuk e kom shkel, një e kom shkel, dy qenë. Edhe një dish të udhës më kanë dalë, në ajo coca që i kishte qenë që i rumë të qenë të zutë qajë. Po të kë qajë, në i lopo. Mo më qajë, lëru, lëruj ato, ato qenë, nuk ishin qenë të udhës. Ishin qenë qo putlica të vogla so pembe që janë vogla, o, ku nausja? Ha? Nausja, nausja në shpaj, në shpaj. A, në shpaj. Qëlla gjë është puna. Ha. Te Vilja është pak rast ma interesant, është e di, duhet ta dish se nga kjo është të për avanturë, ajo. Ha? Po, zoti ta po lep me gjenjet. A di me sa nevojë me kum pas për një grua, me për zotin, no. Amin, amin. Ma e kina e kini njofta me mu. A e din kush jam unë? Qelja zemrën të, qelja. Tre dështime i kum pas një. Tre gram kam vdek. Që që ki gjithë, traj, traj. O, Mutalip, nuk e ka problem, shumë të të kuptoj e ki se e në ki e ka një martesë dhe shtamen. Një martesë. Unë të treja be treja. Apo E kum traj si pas ka? një gjermank, 430 keje, unë vdiq ajo, lut. Ma mbrapa u martova me një Moldav, e në duhet të shkojmë të tizja me një qija gje, tu hip në lift, e këputi liftin e në vdiq në vetë. A, kësha u kona usja. Ha? Po. Qëllo, rasti është e kështo, se unë e taj ku më ardhë të dritoj. Ha. Ha? E di Tamam, shkët, po, e di. po, faleminderit. E dita. Unë taj nuk të kum therë, e, hajde se ta kum gjetë një. Ha. Po të kum therë, hajde se ta kum gjetë një grua të merë, të martohash. E në pikë. Ku është? Ku është në shpejot? e. Po pse nuk mund që të ma bjerë me sande në motel të ma qesësh? Më fol kështë llafe se rasti tash është pak ma interesante në nga të ka. Ha. Në qoftë se do të bëjsh familje, do të krijosh familje, Po. do të kesh 3-4 callë, do do të jesh pak edhe damuzlije, ti jesh bane, nuk do leje këtë punë. Po atje që unë e ku marrë të martoham grua kërkuj. A merr vesh? Po. Ë, ti- Ah, po. Ë, është pak ë, pak obeze. Para për kjo obeze? Ai trasha? Po. A për perfekt, që që ashto i dua unë, që ashto më pëlqen Po. ma shumë. Ha, ha. Është më gjigajlo. Po, a, dëshkojmë ta zateki, ma nuk dëshkojmë ta zateki? E para se me shku, pa, po ta paj një arë si kolla për ma gjek shpe. Unë ta zof, prej më ta zof. Shumë rast interesant. Për rast O, interesant. kamarier, një herë si kolla be loqkve. Na u rast interesant, unë e kam multitalent jo. Unë e di të vërtetë me në shpe. E, kallxoja, bel, jep, jep. Që qëtaj me një Nuk ka nevojë, nuk ka Në, nevojë. në, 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 veç ta E, shoh. që baba, lene ta shoh e majki në në shashtreset pak. Po me të bok, to kërëm koni vogël, be. A, shumë e parë, ta shpjo. Shumë e parë, çfarë e majke nase? Ço, ço. Ço, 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 ço. A ka me mundësaj atë kamarierin? Ma bjerë një arë si kolla ti tha se bu do të shperti. Po, a si ko, kamarier. S'po vles mirë, ti, mu të talip. Ej, hala arë si kolla, se si ta pe arë si kolla dhe disipohem, pjatëruj. Ti pas ke me sponsora. Merita? Liza? Qka u bo gjyshe? Këqyrni. Ku janë më jastëkt? Kallxom një mu, ku janë? Ajo, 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 se kush? që tash është ajo. Sigurisht ajo. Veç ajo, pra. Qipaj në unës, qipaj! Qipaj të hatëre që i morrin ma fart! Qa është të naunës? Fart! Hmm. Qa është kishe ki zëjën për pare? Jo, po, ku i ke lënë jastëkt? Në mas më qarti mu për ma qita keqe! I kum latë në hamja, e ku i vjen e kush i saj me bujt, ma fart në unës. E jastëkt e tonja ke dhona? Ti sikur mos më ko normal, moj? Të më shej se dugi. Aq me ben! Me shkenën tash. Shko më reta ajo katunarja tjetër edhe thej senet. Ku, ku mos t'i prek mi se goje tash. Ti preki ti qky Mos si t'i zhotat. prek mi e në tip shërraj. Shej nanës. Të kuzhinën. Qka ki ti dre, qka ki? He, pa nesër një adeni më një me shkuri dhe shtaja. Me shkele nanës. Dhomën teme, ko me bo me qils. Ma fart, ma fart se kuku ka me të pyt krejt, he, jo shërli, po s'u pasi këta. Ti me qelës, pa theta e vjera unë, a thet. Ti qelës ta thej. Tetush, Shë, e pruna që të fatele se s'po më pilqen mo. Tetush a i marr qëto karrika se po m'vinë dhe njerëz. A pe don edhe parketin me ta nxjerrë me rrojë, a pe don? Me do në kuzhinë të ta ngarkojnë në shpinë. O, krejt një ka një kom i marrë, edhe laminato kë, ky është ma i lirë e parketi o diçka tjetër. Po zëti. Po. Tetush, a t'i marr qëto karrika? O, versioni mos parketi ju e t'ja është dajti. Ne që që po ka bën, ose pek me dorë. Oj, gjegj moj, a je kajshe? Kush po të pengon ty? Veç pak! A t'i marr tetush? Edhe kanë me të një mobile, një më një shpejt që le të lizë derën shpejt se të reqit hanë. Tetush e tavolinën e bukës? Ma vonë, këto ta binë vetë. U kry tetush. Shuraj ka të Mas këtia, një meje. më një. Het! Het, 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 mos e më këshyrë. Pa qica keq. Hajde, hajde. Hec, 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 flitere, hajde. E tash, qka kena me bo? Tash kena me bo spagën me nanën. Qka është ajo? Mu qky si Van Dami me nanën, si Van Dami. Ja, ashtu nuk mojon. Kush s'munet? Nuk mojon. Ja, nënë, zysh, ja! E që e Mutalip, që kjo është në pijana, që të e ki hymjen, katin e ki që atje nalt, derën e ki numër 12, hin edhe që aty e ki të vidën, edhe ja jap lulet. Qëllo, lulet japësh të vidës se te dishtin bëllëshën për udhët, pekin, i hupish te. Si pe qap, qo fal qap. Po të jap lulet. Po në bë vlla, po 4 euro i kom gji unë këto. Unë të jap 4 euro. Oni gjemi, gjemi, gjemi. A ki 4 euro se s'ka. Ngjo, ngjo Mutalip. E ideja e luleve ose këto janë simboli i dashurisë, respektit, mirëkuptimit. E ndaj kur t'japsh lule do kallzosh gentleman. A me marrë, me ota, unë, Qëllo, unë, kajti i marrë vesh, di, ene, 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 ene simbolin, ene kita, më 4 euro të fundit i kum thonë. A, bon të t'jap 20 euro në shkojnë shpej se unë e shoh se pas kum gabao. Në, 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 nuk shkoj shpaj, unë, unë, ku, ku marrë gruet të marrë. E, pa atëherë harroj 4 euro, 20 euro, 2 euro, 1 euro. Po nuk ma qet, bo një, që nuk ma qet, 20 euro kushton nafta që kush një shpaj. Ma mra pa të një hamburger, të një sokë, të një senda, nuk ma qet. Oni do t'i jap kajt unë, gjithë duhet harxhimit, veç hin një herë të nosë mrenda. E në 4 euro për lule? O, 240 do t'i jap. Veç hin sa te ke nosën. O, sa s'puna. A, sa, si e pa t'jemnin me na? Te vide. A, te, e me nuk më pëlqen helbet. Po, qyre, Mutalip, helbet, që nuk të pëlqen, këshyr aty për rreth, është ishi jem, Merita e ku emnin, që aty lëshow. Ai, sa njerëz të marrë, janë këto të Prishtina lejtej. Me një herë të lishojnë dorë, e nuk ka qo. Hajde për të marrë. Suksese. Me pa, me pa. Shkoj. Ka dale, me ki Anton se unë e shof se pas kum gabau shumë. Shumë pas kum gabau. Ani, ti nështë edhe ke gabau, po ti gabau imi është për insan. A ke thonë edhe ti? E, e dish budistat si i thonë gabimit. Ato i thonë gabimit përvoj. Do me thonë njeri ja fiton, ja mëson, nuk hupën asnjëherë. Do me thonë është përvoj. Te njetin e merre ke pak. Qëllo me ki Anton se të kom si vlla të kom. Që ki djalë mu do më qoje kom dathët të heci në për malin e thatë do më qoje të heci. Ta dish. Bashka like. Selam aleikum, Nuqe. Përshëndetje. Kush po ju duhet? A, kush ke si? Nuk më kujtoa të jemni të më vrazë, se. Për mi do jemna që i keni të grave këto kajt. Te vidja, sigurisht. E, po. A, a mund të më qysh një ta ju? Po, po, pa tjetër. Atje është në salon. Në salon? Aha. A, cëlla ke saloni, kjo a kjo? Mos ka shej, në, veç pe. Te vede. Po. Unë jam ai djali, Nexha që të ka folë. Oh, Dios. Siéntate, per favore. A dhe me këtonë që ma pa. Qëto lule, 4 euro i kum blej. Faleminderit. Sa me herës me kone. Oh. Edhe ti shumë këkshe Se s'po di as kam ja nisa shka me folë. Faleminderit shumë. As s'po di nashta që jam... Gatu një shpel. Që po ta rritë. Nashta që jam pak si jo si këto të padadit që janë për të dalta këto drejtën. Jam... Qysh është Ali Ahmeti? Marë, o, o, pak, këshau, marë, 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 i zbehtë pak. A më merë? Po do të me lëshu re ata gjenerata e reja, të s'ta ka bo nona, do të me lëshu re. To, to. Shumë hot konke. Ah, nuk kum pa femën më hot se te. Kështu jemi ne novoseljanët, kështu jemi të bukura. Qysh po doket Kosova? Bërllok. A, a bën të mbajë se më kam pojnë dora. Ju ka pojnë dora. Bihaza na, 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 na. Jo, nënë, si jo, nënë, se të lulet vërëv jam, qysh e nënë pihani, a, a jeni normal? Hajt jashtë! Për çdo rast! E, qëlla, Kosova nuk ka bash bërllok, ka kane, kane veti të mejra, po nisim që në qeshi shumë, kjo puna e, e banesave shumë i kanë shtrita, 2500 euro një, një, ban, një, një metër katror, një banes një milion euro të vejnë këta. Para për një ka, një ka qitë banes, një milion euro të shkon në Paris, njeri e bjen, e në si ta qelish dollapin edhe trap, Sahat kulla dil përpara, taj meri, si ke ko? Të as kupon fiskal nuk lëshojnë as hiç sen. Hiç, hiç, tur! Hiç nuk më pëlqen, ama taj shumë më pëlqen. Edhe ti, edhe ti, shumë, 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 po. Kisha pas qef m'ja lënë kohës, pak me rrjedh gjaunat. Po pse a nuk nuk shkojmë sande direkt në hotel? Nuk, sobër tarak, sobër. E, shka me vetë, e. E, naj smundje trashëguse, a ki? A, nuk. I ki kry këto kolere, këto sida, këto covid, Po, po, kejt, kejt, që është më kam bet vesh një në që ato shpresoj ta, ta, ta shëndosh i frejk, bukuria më kam bet. E unë... A, taj? Unë sheqeroshe jam. Diktohesh, jam. Po jam sheqeroshe. Mjal. Se di, nashta që jemi novoseljanët kështu të bukura, edhe zoti kur do m'ja me lëzu edhe pak gjinin, ja çon edhe sheqerin. Shumë interesant. A mundesh me prit pak që të? Pa tjetër, një në vdeke. Unë e po dal. Me bon që ky, mos më dal qik, unë i dhe shky. A u kry, si ju një. Pa gajle. Tash po vi. Ajde. Bash halis më pëlqen. Ju marë. Më falë, çfarë profesioni ki? Kush une? A, unë hoës. Ama unë jam ka ki drejtimi i lamjes xhenazëve, kum la xhenazë, që bash sot të arte ko, ndodhi një vdeke, e ne duhesh të ta lajmë, e kum la, me shlajp e kum la. E ke prej kirash, ama qaj ma nuk e buj këtë këtë profesion, i kum hi profesionit tjetër, live në TikTok. Shumë më ndajim ataj. Ashtu ti, ti zotri, zotri, që po të emrin falë? A, Mutalip. Ti, ti zotni, Po. te vidja Po. është një gru shumë e bukur. E kum pa. Është e zoja. Po. E në ju ini, e në ju ini të bukura, veç ini pak si të lishta në të nëse. E, te vidja, do me thonë, është qaq e mirë, i shkon magja për dore, krejt senet be krejt. Do me thonë një mashkull, një mashkull që i thot vetës burr, edhe që është i meqëm, Po. te vidës nuk ja fal as sekondin. As një herë se kom ndërmjet. Menjëherë dhe e marr. Më ngu mu? Po. E marton. Që tash e merr të vidin edhe nisësh për Tetovë. Atje menjëherë, për qatë punë kom ardhë. Konkurenca është tepër e lartë. Në sitnia të dera në rinë. Emocione, nuk e di, me të më morën të i fry. Po, po. A i gati? Për herë. Qu, qu se për të hatër e që qu. Qu. Pik, pik. Kjo ka lujt me Aj, femoj! O, inshallah pe e merr, o zot, e po na rahaton. Edhe që kjo mos të martë, na ka met në derë. Kena me shit për hekra. O, zot, mut, mut tali. Që që patë? Shumë hot. Piktura. Literaturë moderne. Qezi jam. Shumë hot. Shumë, shumë, shumë hot. Para se me fillu naj akt poetik, kisha pas qef me të kallzu diçka. Jam ka tri herë martume. A në vërtea? Po. E në une. Aha. Tre herë. Ndasht. Ndasht se e kalumja është e kalume, kurgjo s'na ndalon dy zemra me ecë përpara. Qashtu, qashtu. Masi tej u shprehe me atë tojet, që të shprehe me në unë, të të kallzoj drejt. Une as një cent nuk e kam. As një pare, as shpaj s'kom, as qerë s'kom, as cent, hiq. Ama i omël jam. Qenë sinqeriteti yt shumë po pëlqen. A, do me thonë, në hotel nauk. Nauk, herë. Grep i unë që jam. Po, a? Po. A kini nevojë për një tush? A, vajnë jara shumë, a? Zahera autobusi. Nashta shko mirë, hinë lojë ti, ti bin të të mbrendshme të mija, ta bini peshkir edhe të bëhet gati dreka. Qek një, vazhdo vetë shka tani atje dhe hinë banjë. Faleminderit shumë. Oh, Dios mio. Gracias. Po get e gjeta. Baba Haxhi, a don me ni o e janë tu folë për dinosaurët? Nuk e vla se da e marrë mësonë, shmo. A është interesum dikush me ni o janë tu folë për dinosaurët? Jo. Oja mam, tregoj mamit, ku e ka vro komën dinosauri? Qitu? Kallzom naj sen për dinosaurët? Ka vro këtu. A për shef, kjo shumë e meçme, o zot, mashallah. Shumë, shumë. Po të ta qaj djalë me të mos të karshit në plaka. Vërtet të vide, si të duk mi? Si figurë mitologjike. Njeni, bre, njeni. Shumë, edhe shumë serioz, më pëlqej se shumë serioz. Shumë. Martoje, se për një me ty për kysh stil. Qysh e patë emrin e gjarja? O, të vide, mutalip mi? Mutalip? Po. O, po, çfarë emri? Nga që pjo thamë, që s'ja përkthem ja lon Genc, që akoma hëllë të qitë. Genc, ja lon. Au, me zeje ku më bo tushin. Sa interesant e kishi tushin ju këto. Si afrojshe dorën, rrit të uti. Si e hiqe, ndali, më njëherë. Interesant, s'ku ba që kësi tushi, ja s'ku. Ku kalo, aty ku i lojmë durët, po. Po prapa i hina, i hina, i hina kuavës. Se ka më kuavën shumë poshtë, be e kishi, ku i kishin lënë atje poshtë? A mos po doni me shku në e ka, a? Se di. Po ju propozoj me shku në detin një një javë, edhe e njihni një tjetrin ma mirë. Jo, për s'ka me shku në deti? Jo, për s'ka në deti? Na jena verior, fundos me me shku në deti. Na kena mu njoftu qëtu. Qysh po menon qëtu? Që që të të na, që shjep që shtë. Po ngushtë në të vide, ngushtë. Ja, nak, sa ma ngushtë, qaq ma gjanë. O tete, tete, e kish një aftësi mu sill në shpinë. O, nal. Ata, ata bëjsh të Me një herë, bani. Kasandra Orinoko. Kisha puth, s'kisha nal. Veç po më vjen keq që s'kem çka bëm në epizodin tjetër. Se të kisha mirë se shumë po më thërr. Vazhdojmë, vazhdojmë. Ciao, anemike. Bile dikush po puth këtu. Po qahesh. Te vite, hajde pak me mu. Herkules, me thire. Edhe Landra. Kena pak. Ja. Shef kush ka? Me qëllim, me Jo, jo, me qëllim jam. Nuk e di, ai tregon ju mu ku janë. Shta sheshe ajo. I ka marrë ajo, a? Po sigurisht ajo i ka marrë. Po. Po dola unë. Ju marrë. Më fal, çfarë profesioni ki? A, une, une e hoqë. Ah. Bashkallajk Ky serial mundësohet nga TVN në kanalin 7 në Telkos e në Vala, kurse në krejt platformat e tjera në kanalin 11. TVN gjithandej.